Italia dhe Shqipëria duhet të bashkëpunojnë më shumë në luftën kundër trafiqeve. Kjo temë ka qenë në qendër të diskutimeve gjatë takimit të presidentit Ilir Meta me presidentin italian Sergio Mattarella. Gjatë vizitës zyrtare që kreu i shtetit shqiptar po zhvillon në Itali, presidentët kanë ndarë mendimin se duhet rritje e koordinimit mes institucioneve ligjzbatuese për të luftuar me efikasitet krimin e organizuar, terrorizmin, trafiqet e paligjshme në Mesdhe dhe në dy anët e Adriatikut e në veçantia të narkotikëve që shihen rrezik jo vetëm për Shqipërinë e Italinë, por edhe për Evropën. Gjithashtu në takimin e zhvilluar me presidentin italian, u theksua se zbatimi në kohë dhe me suksesi reformës në drejtësi do të ndikojë në mënyrë të drejtë për drejtë në efikasitetin e luftës kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, si dhe në afrimin e shpejtë të vendit me Bashkimin Evropian. Dy krerët e shtetit kanë kërkuar arritje të bashkëpunimit ekonomik dhe tregtar, sidomos me anë të prezencës së kompanive italiane në Shqipëri. Presidenti Meta i kushtoi një rëndësi të veçantë edhe çështjes së arritjes së marrëveshjes me autoritetet italiane në fushën e sigurimeve shoqërore për shqiptarët që jetojnë në Itali. Të dy presidentët konsideruan komunitetin arbëresh në Itali si vlerë dhe themel mbi të cilin ngrihen marrëdhëniet historike njerëzore politike mes dy vendeve dhe popujve.